Unë kam disa këshilla për të gjithë fëmijët. Ne duhet i pastrojmë dhëmbët në mëngjes, gjatë ditës i pas të fujës dhe në mbrëmje para gjumit. E shumë. E ushqimet? Ushqimet e shëndetshme për dhëmbët janë uje, qumshte, qaj kamomel, buka, djathe, si dhe pëmë dhe perimet e freskta. Dërsa ushqimet që na dëmtojnë dhëmbët janë çokoladat, ëmbëlsirat, bombonat, qipsat, kikirikat, parat me kërë dhe biber dhe pjetë e gazuara. Bravo, shkëllqyshme, fantastike ka qenë.